Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Fifi dhe Adis Patushi janë përfolur shumë në media kohët e fundit. Së fundmi, Fifi ka shpërndar në rrjetet sociale një foto duke treguar se është bërë nën për herë të parë. Nëpërmjet postimit në Instagram, ajo ka zbuluar edhe emrin e përzgjedhur për vogëlushin. Evladi Theomal Patushi ka shkruar ajo duke bashkëngjitur datën e lindjes dhe me sa duket të dy gëzojnë shëndet të plotë.